Të paktën 30 palate dhe 7 institucione, mes të cilave 4 shkolla, një kopësht, xhamia dhe palati i kulturës së qytetit në bashkinë e Shijakut, do të shemben për t'i hapur rrugë procesit të rindërtimit. 23 palate të tjera janë në proces rivlerësimi për kostot e rindërtimit nga ekspertët. Ndërkohë, në qytet, besimtarët kanë zgjedhur t'i kryejnë ritet në çadrën e vendosur para xhamis, deri në një zgjidhje tjetër, ndërsa në lagjet e dëmtuara, banorët i gjenë ende pranë palateve të pabanueshme. Edhe pse i kanë boshatisur apartamentet dhe janë zhvendosur në banesa me qira, kthimi në lagje është pjesë e rutinës së tyre. Po jemi si sa mund, domethënë. Bonusin e qira se kemi marr, flitet që do bëhet lagje e re, por ne projekt konkret s'kemi pa. Shpresojmë që do bëhet ndaj gjë e mirë. Vullnetin e mirë kanë, por ne jemi në pritje. Edhe Behari, banori i pallatit numër 15, nuk ndahet lehtë nga apartamenti i tij, që u dëmtua rënd në tërmetin e 26 nëntorit e tani pret shembjen. Ka dalë me 24, se kjo nuk është me kolona. Kjo është bërë me kontribut e vullnetarën, janë pallate të amortizuar shumë, se cilësia ka qenë shumë e dobë. Këto do shemen, edhe do bëhet një kompleks. Të gjitha familjet e prekura nga tërmeti kanë marrë bonus qiraje dhe janë zhvendosur në banesa të tjera në pritje të fillimit të rindërtimit të godinave të dëmtuara. Ne kemi një master plan të miratuar, që është lagja Lugina, janë rreth 21 pallate që ndodhen në atë lagje dhe mendojmë që të bëjmë një lagje të re moderne me të gjithë kushtet e nevojshme që i duan një familje. Masterplani parashikon ndërtimin e pallateve me 3, 5 dhe 7 kate për të mbuluar nevojat e familjeve për strehim, duke zëvendësuar pallatet e vjetra dhe të shkatëruara nga tërmeti. Kryebashkiaku i Shijakut Elton Arbana është optimist për afatet e rindërtimit dhe kthimin e banorëve në shtëpitë e reja. Shtëpitë private që janë 1-3 kate do të mbyllen brenda vitit 2020. Për sa i përket pallateve, janë një vit nga data e shembjes së tyre. Arbana deklaroi se edhe 4 shkollat e dëmtuara do të jenë gati me nisjen e vitit të ri shkollor. Në këtë bashki janë dëmtuar dhe pritet të shemben përkatësisht shkolla e mesme 16 shtatori, shkolla 9-vjeçare Lidhja e Prizrenit dhe kopshti numër 1 në Shijak, si dhe shkolla e mesme Maminasit dhe shkolla e Salmones, nxënësit e të cilave e zhvillojnë mësimin në shkolla pritëse.